Nori Glass SHPK. Është një kompani e specializuar në përpunimin dhe prodhimin e dyerve dhe dritareve nga plastika PVC, fasadave prej xhami dhe alumini, fasada ventiluese, si dhe prodhimin e xhamit termopan në mënyrë robotike dhe xhamit të laminuar me makineritë më moderne italiane. Me përkushtim ndaj cilësisë dhe inovacionit, Nori Glass ofron zgjidhje moderne dhe funksionale për ndërtimin dhe renovimin e objekteve të çdo lloji. Nori Glass.